Falenderojmë të gjithë klientët tanë që na kanë besuar ndër vite. Gjitha llojet e ndriçimit me shumicë dhe pakicë në Fati Lighting në Tetovë, jo vetëm brenda Tetovës, por në të gjithë territorin e Maqedonisë së Veriut. Kualiteti dhe cilësia ka një emër, tek Fati Lighting në Tetovë. Prej A-s deri në Zh, të gjitha produktet në Fati Lighting, për shtëpi, për banesa, për lokale dhe zyre të ndryshme. Thjesht një vend dhe shumë zgjidhje, në Tetovë. Përveç garancionit, nëse llosteri prishet ose ka defekte, mundesh marrë në lokalet e Fatit edhe bahet servisi edhe merr prapë te shtëpia. Tek Fati ka llostera edhe me porosi, edhe për xhamia, për restorante e kështu me radhë. Kështu që ju hoxhallarë për xhamia e keni zgjidhjen këtu, e ju për restoranta apo edhe shtëpia të mëdha, mundni me përzgjedh modelin edhe Fati ju bjen te shtëpia ose te dera. Jo dhjetra, as qindra, por mijëra produkte në Fati Lighting. Kështu që mos lodhi shumë, i keni faqet zyrtare në rrjetet sociale, në Instagram dhe në Facebook. Me përkushtim dhe me punë të vazhdueshme kemi arritur të ndërtojmë një kompani të besueshme në fushën e ndriçimit dhe produkteve shtëpiake. Synimi kryesor gjithmonë ka qenë cilësia, korrektësia ndaj klientëve dhe ofrimi i produkteve moderne me çmime të arsyeshme. Falenderojmë të gjithë klientët tanë që na kanë besuar ndër vite. Ky besim na ka motivuar të zgjerohemi dhe të përmirësojmë vazhdimisht shërbimet tona. Ne do të vazhdojmë të sjellim produkte cilësore, të përcjellim trendet më të reja dhe t'u shërbejmë klientëve tanë me profesionalizëm. Ne jemi firma Fati Lighting nga Tetova dhe ne punojmë edhe me online. Faqet tona më kryesore i kemi në Facebook dhe Instagram, Fati Commerce dhe Fati Online Tetovë, Do t'i gjeni në Instagram dhe Facebook. Ne dërgojmë me kargo dhe secilit klient i japim garancion 2 vite për ndriçimet dhe llosteret tona që i posedojmë. Dhe pastaj, në qoftë se brenda 2 viteve keni probleme, Për atë zgjidhje e kemi ne për atë mos e kini dert aspak. Ne i kemi krejta gjërat çka ju duhen domethonë për shtëpi dhe kryesisht në Tetovë i kemi 7 pika ku mund t'i gjeni të gjitha ato sende çka i duhen nëpër shtëpi.